Regjizorja një urshqiptare tregon incidentin që i ndodhi dhe si përfundoi në qesë auto me shapka dhe veprimin e doktoreshës që i ngeli në mendje. Me anë të një rrëfimi të bërë në rrjetin social, regjizorja e njohur shqiptare ka treguar incidentin që i ndodhi një natë para vitit të ri në 30 dhjetor. Elma Dorezi, atë ditë u doq me çaj të nxehtë dhe ashtu siç ishte me vrap shkoi në QST për të marrë ndihmën e parë. Ajo që i bëri përshtypje dhe që i ka ngelur në mendje Dorezit është sjellja e mjekes roja të natë, të cilën e quan Albana ose Arbana pasi nuk e kujtoi mirë emrin. Ja dhe shënimi plot. Më ka bërë përshtypje veprimi i doktoreshës urgjencës tek QST, urgjenca e djegjes. Nuk parandaj gjëra personale të mia për shumë arsye. Një ndër kryesoret është se kur njeriu është sëmurë kërkon atë qetësinë e tij. Por kësaj radhe më bëri përshtypje, më bëri shumë përshtypje veprimi i doktoreshës. Urgjenca tek djegjet. Viti që lëm pas nuk dëshiron të tikte pa e lënë një shenjë tek unë. Kështu që më datë 30 në mbrëmje u dogja me çaj në zonën e barkut dhe te këmbët. Nuk dukej fort mirë situata dhe për merak vajtëm në QST, urgjencë. Nuk jam VIP, madje në ato momente dhe VIP-i më i madh do të shpërfytyrohej dhe nuk do të njihej. Kështu edhe unë, me veshje të sajuar aty për aty me shapka, unë isa drejt urgjencës së QST-s. Doktoresh Albana ose Arbana, quaj mjekja roja të natë. Për të thyer akullin i them, jam me mask, por Covidin e kam kaluar, kështu që rri e qet. Ajo qeshi dhe tha: "Dhe ju rini e qet. Në çdo rast, pasi jam shumë e kujdesshme, një grua e qetë dhe kujdesshme vërtet." Me qetësi më priti dhe më dha ndihmën e parë. Do thoni ju, bëri detyrën, e vërtet. Por veprimi që bëri më pas dhe që më bën ta kujtoj çdo ditë, që mjekoj plagët dhe arsyeja pse po shkruaj. Pasi mbaroi dhe më dha recetën për mjekimet, mori garza dhe ngjitset, ashtu siç i hapi pakot e reja dhe tha: "Këto do t'i marrësh me vete se do të të duhen, sa po i hapa mos ki merak. Dikush do të thotë se nuk kushtojnë as ato." Po, fare rëndësi ka. Rëndësi ka që ajo mi dhuroi me dasha mirësi. Sa herë që do të hap qeset e mjekimeve buzëqesh dhe them: "Faleminderit doktoresh Albana ose Arbana," sepse emrin nga tensioni, stresi dhe ca nga dhimbjet dhe sikleti nuk e fiksova mirë. Me pak fjalë, kemi mjek që zbatojnë urdhrin e Hipokratit. Doktoresha ishte një ndër to.